subjekti. Përgoditjen e veprimtarisë kriminale të mashtrimit të operatorëve ekonomik me qëllim përfitimin e vlerave të konsiderueshme monetare. Siç jeni në dieni, në kuadër të operacionit policor të koduar sinjal, të zhvilluar 4 ditë më parë nga strukturat e timore qendrore të policisë së shtetit, u godit një grup kriminal që ushtronte veprimtarinë kriminale të mashtrimit dhe u sekuestrua një sasi për 142.000 euro. Në këtë kuadër, ka vijuar puna e timore nga strukturat në qendër dhe në qarqe për evidentimin dhe goditjen e rasteve të tjera të ngjashme në këtë fushë. Bazuar në inteligjencën informative se disa shtetas që veproni në formë në një grupi kriminal mashtroni në disa biznese në Kamës, duke përfituar për tyre shumat të konsiderueshme në euro dhe lek, strukturat hetimore drejtorisë vendore të policisë Tiranë, në bashkëpunim me strukturat hetimore qendrore në policinë e shtetit, të në prokurorinë pranë gjykatës shkallës parë Tiranë, kanë organizuar punë për identifikimi, lokalizimi dhe vënien e prangat të pjesëtarëve të këtij grupi kriminal. Falë punës hetimore profesionale të kryer në kuadër të operacionit policor të koduar subjekti, u bë e mundur kapja dhe arrestimi në flagrant për veprën penale të mashtrimit kryer në bashkëpunim më shumë se një herë i shtetasve. L 41 vjeç banues në Tiranë, EJ 32 vjeç dhe GI 39 vjeç të dy banues në Vlorë. Të tre këta shtetas, pas informacioneve nga strukturat hetimore, u kapën në flagrant në Kamës gjatë natyrës për të përfituar përmes mashtrimit shumën 13.000 euro nga administratori një subjekti privat. Nga tërësia e veprimeve timore, ka rezultuar se në datë 7 janar 2023, këta shtetas kishin përfituar po përmes mashtrimit edhe shumën 12.000 euro. Gjatë operacionit policor të koduar subjekti, u gjetën, u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 10.100 euro, 50.000 lekë të reja, dy automjetet të përdore në kryerjen e kësaj vendimtarie kriminale, fatura transaksionesh, 6 celularë dhe sende të tjera. Në vijim të veprime për këtë rast, u bëshpallën në kërkime e shtetasve me iniciale IK dhe FG, bashkëpunëtor të tre shtetasve të arrestuar. Vijon puna për lokalizimin dhe kapjen e tyre. Theksojmë se grupet për realizimin e qëllimit të tyre kanë përdorur aplikacione të ndryshme telefonike për të komunikuar me operatorët ekonomik, duke kërkuar donacione në emër të përfaqësuesve vendorë, por jo vetëm. Nisur nga rastet evidentuara, dhe të goditura ditët e fundit, policia e shtetit apelon dhe njëherë për të gjithë operatorët ekonomik në të gjithë vendin, që të tregojnë vigjilent ndaj rasteve të tilla të mashtrimit dhe të denoncojnë më njëherë pranë strukturave të policisë së shtetit në ato qendrore dhe vendore, çdo rast të dyshuar apo në rast se janë viktima të kësaj veprimtarie kriminale. Policia e shtetit është angazhuar maksimalisht dhe ka të gjitha kapacitetet e nevojshme për të parandaluar dhe goditur në kohë veprimtarinë kriminale në çdo fushë që shfaqet. Ju falenderoj.